Ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu deklaroi pas përfundimit të seancës gjyqësore të radhës ndaj tij për dosjen Gërdeci, se qëndrimi i ekspertëve mbi përfitimet që do të vinin nga demontimi janë të pakuptimta. Mëtej Mediu theksoi se Shqipëria kishte obligim sa i takon afateve kohore të demontimit të armëve dhe bëri një krahasim ku solli rastin se sa do të zgjaste kjo procedurë nëse do të implementojë oferta e Poliçanit. Pretendimi dhe përqartja e ekspertëve se po të bëjë kjo demontim në Poliçan, do fitoheshin njërë 12 milion, njërë 8 milion, njërë 5 milion, pa thënë eksaktësisht se sa, është një gjë që nuk ka as logjik ekonomike, as logjik aritmetik. Dhe vetë prokuroria ngre pretendimin që në qofë se këto municion do ishin shitur në si municion luftarake, atëre përfitimi shtetit do të ishte më i madh. Nuk ka kuptim që një mall tregu të ketë vlerë më të vogël se një mall i skaduar, apo në produkte që vinë si rezultat një demontimi. Për ekspertët duket sikur municionet do të demontoheshin me frymën e shenjtë. Ne kishim detyrim nga marrëveshja e stabilizimit asociimit vendimi i Këshillit të Ministrave 463 vitit 2006 që demontimi mbaronte brenda dhjetorit vitit 2006. Dhe po ashtu obligimi me NATO. Dhe në qoftë se do ecim me atë që pretendojnë ekspertët, sipas ofertës Poliçanit duheshin 30 vjet për ta bërë demontimin. Mediu tha se ka patur dy raste ku gjatë demontimit të armëve janë shkaktuar dëme në njerëz, pasi është proces me risk. Mediu tha se transporti i municioneve është operacion ushtarak dhe jo civil. Po ashtu dua të theksoj që pikërisht në vitin 2006 ne kemi pasur dy ngjarje të rënda. Është ngjarja e Dhëmblanit gjatë procesit demontimit, ku humbën një jetën punojnës të forcëve të armatosura, dhe një ngjarje me ndërmarrje me kompaninë Armor Group dhe EOD Solution, njëra amerikane dhe tjetra britanike, në një marrëveshje të Departamentit të Shtetit, ku në Gramsh ka humbur jetën një 18-vjeçar. Ky ishte një proces me rrisje. Atëherë pretendimi është, sipas ekspertëve, që shefi i shtabit të përgjithshëm dhe strukturat ushtarake nuk kishin në DNA që bëhet transporti i municioneve. Transporti i municioneve është një operacion ushtarak, nuk është një operacion civil. Është i përcaktuar me konventa ndërkombëtare, rregulla, ligje dhe rregullore të Ministrisë Mbrojtjes. Seanca radhës u la në datën 30 tetor në orën 9, ku mbrojtja do të vijojë prapësimet mbi përgjigjet e ekspertëve.